Shefi i urgjencës kombëtare në vendin ton, zoti Skënder Brantaj, të cilin e kemi në një komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it në këtë moment. Zoti Brantaj, të përshëndesim. Përshëndetje zoti Brantaj. Përshëndetje. Ndalemi pak pikërisht tek masat të cilat janë bërë të ditur nga Ministria e Shëndetësisë, në ç'kushte është vendi, çfarë situatë është duke përballuar, sa i takon së mundshmërisë dhe çfarë mund të arrijë me këto masa të marra. Atëherë, siç u komunikua, për sa i përket masave, kuptohet që bëhet mbi monitorimin e situatës në Shqipëri, që siç e kemi deklaruar dhe herët e tjera, është në një gjendje stabër, nuk ka përkeqësim, përkundrazi ka një kufizim, si mund të themi, të infeksionit dhe të numrit të smurve. Po ta marrim me 2 javët e mbashme, është rreth 8-10% ulja e infeksionit. Ndërsa numri i cëmurve, kuptohet që për fatin e mirë është më i ulët në periudhën e fundit. Ajo që lidhet me masat është fakti i daljes së mutacioneve të reja, si në Angli, Gran Bretania dhe Mbretërinë e Bashkuar, dhe akoma nuk ka siguri që këto mutacione, ndryshimet virusit, çfarë përcjellin. Për fatin e mirë, është verifikuar që ka rritje të infeksionit, por jo të virulencë, pra jo të dëmtimeve që ai shkakton. Dhe kjo na lë, si mund të thosh, pak më të qetë, por megjithatë u mor masa sepse është një e panjohur që do të tregojë efektet mbas disa kohësh se sa virulent është ky virus. Kështu që marrja e masave lidhet e gjitha me këtë, plus periudhës festave që ne po shkojmë. Dihet që në periudhën e festave grumbullimet janë shumë më të mëdha. Mundësia për hapjes infeksionit është shumë e madhe sa në kushtet normale. Për këtë arsye, u pa e arsyeshme modifikimi dhe ndryshimi i masave, si është të mesme gjithmonë, pa kaluar në masa shtrënguese ose në masat e ashpra të cilat krijojnë një kufizim më të madh ose mbyllje të aktivitetit të aktiviteteve të ndryshme që janë jo vetëm ato esenciale të domosdoshme për sa i përket ushqimit dhe shërbimeve të domosdoshme, por edhe aktivitete të ndryshme të bizneseve. Zoti Brataj, ministri Marsiliu deklaroi ditën e sotme se nga data 4 janar pra do të rikthehen në fuqi masat që janë deri sot, çka do të thotë se karantina është nga ora 22 e mbrëmjes deri në 6 të mëngjesit. Do të vëzhgohet se si do të jetë situata e pandemisë COVID-19 gjatë këtyre 2 javëve në kuptimin që edhe pas 4 janarit pra rrezikojmë të mbesim me një mbyllje të tillë nga ora 20:30 deri në 6 të mëngjesit. Patjetër që monitorimi i situatës bëhet po kuptohet 10 ditë që ajo është periudha e festave për të mëdha dhe grumbullimeve të mëdha të njerëzve. Kuptohet që monitorimi bëhet çdo ditë dhe ndryshimi i masave nuk është thënë mos bëhet dhe derisa të shkojë në atë periudhë, nëse situata përkeqësohet ose përmirësohet. Këto siç është bërë gjithmonë deri në këtë moment, por siç e keni vënë re, zakonisht një herë në 2 javë bëhet vlerësimi ose ndryshimi i masave, ndërsa monitorimi kuptohet që është i përditshëm, është dinamik. Dhe pa tjetër që vlerësimi do të bëhet edhe para datës 4 janar, sepse nuk do të japim atë ditë ndryshimin e masës, do të vazhdoj apo jo. Në qoftë se gjendja do të jetë nën kontroll, siç është për fatin e mirë deri në këtë moment, normalisht do të ngjelen në fuqi masat që deri në datën 4, mbas datës 4 kthehet në regjimin e mbarshëm. Ndofta ishte edhe një shpjegim më i saktë, më do mendja që është mbyllja e aktiviteteve në 23, po jo e njerëzve. Njerëzve ngelet njësoj siç ka qenë nga ora 22. Dhe në orën 6 të mëngjesit. Pra, lëvizja e qytetarëve nuk fillon në 20:30. E kemi mësuar gabim, do më thënë, e kemi keq kuptuar, sepse ne kemi kuptuar të gjithë që në 20:30 nuk ka as lëvizje qytetarësh në rrugë. Ndoshta nuk e dëgjova bisedën në deklaratën e ministrit sepse kam qenë diku tjetër. Është kështu zoti Brataj, ndalohet edhe lëvizja e njerëzve, pra është karantinë plot nga ora 20:30 deri në 6 të mëngjesit, edhe baret dhe restorantet më pas duke ju përshtatur se kur nuk ke klientel, çfarë do të mbash kot hapur. Fundja po kështu është, pra ndalohet lëvizja nga ora 20:30 për njerëzit dhe bizneset. Atëherë është versioni zyrtar sepse ne diskutojmë të dy variantet, për sa i përket aktivitetit dhe lëvizja e njerëzve që është më pak e rrezikshme. Kështu që midis të dyjave që nga marrë ky vendimi i dytë që mbyllet si për njerëzit e për aktivitet në orën 20:30. Zoti Brataj, i referohemi pak edhe përpjekjeve që po bën shteti shqiptar për të siguruar vaksinën. Kemi shtete afër nesh të cilët thonë se në fund të dhjetorit do të mbërrijë atje dhe fushata e vaksinimit kur pritet të nisën në Shqipëri dhe nëse vaksina në fjalë që ne do të marrim e përndalon edhe virusin e ri që ka shfaqur tashmë mutacionet, pra koronavirusi i ri që shfaqur?
Për datën nuk mund të shprehem, nuk jam pjesë e komisionit të vaksinimit, kështu që është një punë që po bëhet nga specialistët e tjerë. Megjithatë, ajo që kemi thënë gjithmonë është fakti që në momentin që do të garantohet vaksina për Ballkanin apo për Europën, është e parashkuar një përqindje e këtyre vaksinave për të gjitha vendet, përfshirë edhe Shqipërinë. Për sa i përket ndryshimeve është të vaksinës, nuk është problem sepse përthama e koronavirusit ose familja ajo që është pozitive është fakti që vazhdon të bëjë mutacione shumë të ngadalta se sa viruset e tjera, kujdes edhe se sa vetë virusi i gripit, po, që jep mundësinë e kontrollit të epidemisë. E dyta, në qoftë se do të jetë nevojshme, është shumë e kollajshme edhe ndryshimi i vaksinës në një kohë shumë të shkurtër, nëse këto mutacione do të shprehin një virulencë më të madhe në krahasim me çka ka qenë deri tani. Po deri tani nuk është vërtetuar, ndërsa përkundrazi mendohet që shpëndahet pak më shpejt ky shtam i më i rrezikshëm për sa i përket shpërndarjes së infeksionit, por nuk shkakton dëme të mëdha si ose të njëjta dëme shkaktonte i njëti virus që nga fillimi i epidemisë. Dhe kjo është shumë pozitive. Zoti Brata, e shkurtimisht edhe pyetjen e fundit, por gjithë ata persona që pas orës 20:30 do të kenë çështje të ndryshme, qoftë emergjente apo edhe për të lëvizur, sidomos nga njëri qytet në tjetrin, se nëpër brenda qytetit ndoshta është më thjesht. Ku duhet të drejtohen për të marrë një leje? Funksionon përmes Albanias si në karantinën e marsit? Po, patjetër, ato janë të deklaruara të gjitha, çdo shërbim esencial, çdo nevojë e qytetarëve, si për anën shëndetësore, po dhe për arsye pune, që ka shumë njerëz që janë me turne, janë të gjitha në fuqi siç ka qenë tek Albania që për pajisje me leje lëvizje, po. O për lëvizje, nuk ndryshon asnjë gjë për sa i përket siç ishte nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit. E qartë. Zoti Ibrata, shumë faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë për teleshikuesit e Report Televizion. Faleminderit. Faleminderit zoti Ibrata.